Në forumin e menaxhimit të integruar të burimeve ujore është lançuar programi i bashkimit evropian EU for Rivers, i cili ka për qëllim mbrojtjen ose përmirësimin e cilësisë së ujrave larës në Shqipëri dhe rritur përafrimin e ligjeve të Shqipërisë me ato të bashkimit evropian. Programi ka një kosto prej 880 milion eurosh dhe kozjatja e zbatimit është 4 vite. Aksioni synon të rrisë zbatimin e reformës kombëtare të ujit dhe progresin e Shqipërisë drejt përmbushjes së kërkesave të legjislacionit të BE-s për ujrat, duke rezultuar në rritjen e kapaciteteve për menaxhimin e sektorit në përputhje me politikat të BE-s. Zëvendës kryeministria, një herë është ministri infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, theksoi se ujrat larës janë një pasuri që duhet mbrojtur dhe një ndër produktet që ne ofrojmë për turistët. Duke qenë se këtë vit pritet të vinë rreth 14 milion turistë dhe ujrat larës janë ndër motorët e zhvillimit të turizmit, duhet punuar me eficiencë për ruajtjen dhe garantimin e cilësisë së tyre. Ujrat larës, një pasuri e jashtëzakonshme e vendit tonë, e kthyer tashmë në një motor të zhvillimit ekonomik përmes turizmit, duhen mbrojtur. Ndaj Europe for Rivers vjen në momentin e dur, ndaj ne do të kemi një angazhim maksimal. Projekti parashikon transpozimin e legjislacionit të BE-s për ujrat në ligjet dhe rregulloret kombëtare për të gjitha direktivat e lidhura me direktivën kuadër të ujit të BE-s, përfundimin e zhvillimit të planeve të menaxhimit të baseneve lumore për të gjitha basenet lumore dhe avancimi i zbatimit të tyre përmes ngritjes së kapaciteteve dhe programeve të masave, si dhe zhvillimin e një sistemi kombëtar operacional të monitorimit të ujit.